Dikkatë se përisë të Kosovë, zotin i mirë, Zeqiri, zotin Zeqiri, mra. Mirë rao, përshëndetje. Zeqiri, është e vërtet, apo jo, që njësive elitare dan nga dal, po u merë në kompetencat? Në realitet, jo, unë personalisht nuk e kam pas këtë informacion, mirë po, dere me tani jo, nuk është e vërtet, nuk ka një livizit të tivë, nuk ka ndo një vendim konkret nga dikush, e që unë mendoj se nuk mund dikush të androj kompetencen, apo të amer kompetenceve, kompetencen jo vetë njësive speciale, në këtë rast mësë që u përmend njësia, njësëia, po fiti si shnihet në opinion, sëpse kompetencë për caktimin e detyrave dhe angazhimin e njësive policore është kompetencë e drejtorit të përgjithshëm të policisë Kosovës, prandaj këto kompetenca edhe po të donë të dikush nuk do të mund të aheshte, nuk do të mund të amerte, sëpse ato janë njësi të profesionalizume, qoftë njësia fet, apo njësit e specializuara intervenuose, qofshin edhe njësit të tjera për bërse në policinë e Kosovës. Thjesht po do me sëqaru, ta marëm një shambull, nëse një njësit hetimeve, hetuës dhe uhishet kompetenca e hetimeve, atëherë kur du të hetaj, që dhe më thonë nuk është s'ka logjik që të uhishet kompetenca, po të dëmë të dikush, ta dëmë tonë të cilën do njësi policore, pra pa ajo është kompetencë drejtorit përgjithshëm, nuk do të lejohe, mandej mund të ndrohen, mund të ndrohet vendi punës për ndonjë tendencë, si që thatë ju, por jo të hiqet kompetenca në asnjë mënyrë. Por drejtori policisë, nëse e bën ndrimin, ose nëse u amer disa kompetenca, ose u ashton njësiteve, a është normali kjo, ose a mund konsiderohet që përbën me indikacion ose me direktiva, si temi, nga ona e ministrisë e brendshme, ose nga ona e qeverisë, si që trumpetua gjatë gjithë ditës në media? Në realitet, unë prapë du të japë një sqarim, se pas implementimit të strukturës së re organizative në policinë e Kosovës, që kjo ka ndodhë vitin e kaluar, të gjitha njësi policore, dhe më harë ka pas një kujdes të veçantë, dhe të gjitha njësi policore janë avancuar. Për shembull, nga divizion njësive speciale, të kresht po flasim për njësive speciale, nga divizion njësive speciale janë ngrit në departament të njësive. Deri me tani policia Kosovës, para kësaj strukture ka pas 7 departamente tani ka, ka pas 5 departamente tani ka, 7 departamente dhe 2 departamente të reja, e njëra nga këtë departamente të kresht është departamenti njësive speciale, dhe të kresht njësia fetë, nga njësia është ngritur në drejtori. Dhe më thonë, vetëm sa janë fuqizu edhe u janë dhenë edhe kompetenca menaxhuese më të larta dhe më direkte lidhur me menaxhmentin policor. Prandaj, deri me tani krejt e kundër ta kanë ndodhë, dhe më thonë, janë avancuar të zita njësit policore. Po të ndodhë të ajo që ju e thatë pikrisht që nëse drejtori do të ndikohej, e që unë mendoj që nuk do të duhet të ndikohej, apo nuk do të ndikohej drejtori përgjithshëm që me direktivat të dikujt, qoftë edhe të politikës, sepse ne e dim që politika është për përbohesur politikë, po jo për të ndërhyrë në profesionalizmin në këtë rast të institucionet policore, sepse të zitha tas që odheqin policinë e Kosovës, duke filluar nga drejtori përgjithshëm dhe departamentet, apo drejtorët e departamenteve janë profesionist për të udhëhequr çështjen e sigurisë në këtë rast edhe policinë, prandaj po të ndodhte një gjë e tillë do të ishte skandal. Unë po them deri më tani nuk ka ndodhur dhe unë mendoj, është mendimi im personal, po edhe besoj në atë se drejtori i përgjithshëm dhe nazhvinti policor nuk do të lejonin një ndërhyrje të tillë që më në fund të dëmtohemi si polici në aspektin profesional. Rasti do të ndodhte, zoti Zeqiri, do të ishte pra një precedent që të hakmirën mbi krejt njësitë e policisë së Kosovës, cilat mund të kenë paknaci për kushtet, për pagat apo për çfarë do tjetër? Jo, kjo vërtet do të ishte precedent apo do të ishte skandaloze dhe definitivisht
Unë personalisht, apo ne si sindikat e policisë Kosovës, po të vrejmë një gjithë të tilë, apo po të ndodhë një gjithë të tilë, sigurisht që do të reagojmë më ashpër dhe do të reagojmë më ashpër nëse tentohet, apo nëse vërtet ndodhë një gjithë të tilë që unë prapë po thëmë policinë e Kosovës nuk ka gjasa që të ndodhë kjo. Ko do t'i zëqiri pak para festave të fund vitit, ju ishi dakorduar me Kryeministrin Albin Kurti që të keni edhe një takim pasi të kalojnë festat për të diskutuar për gjithë kërkesat dhe pakënaqësit që kishit shfaqur edhe me protesta para qeverisë. A ka ndonjë lëvizje në drejtim të këtij takimi? Në realitet, vetëm t'ju përmirësoj me Ministrin e Punëve të Brendshme, zotin Sfeqtë, e kemi pas takimin dhe po jemi dakorduar që t'i analizojmë edhe një herë, t'i analizojmë brenda kësaj periudhe nga takimi deri në takimin e ardhshëm që mendojmë se do të mbajmë shpeti, nuk kemi caktuar ndonjë datë, mirë po në momentin që janë ata të gatshëm, ne jemi të gatshëm që të takohemi për analizimin atyre kërkesave që i kemi pas, që i kemi parasit pikrisht në protestën e fundit, e që këto kërkesa i janë dërzuar ministrit për analizë dhe besoj që do të realizojmë një takim shpeti të shohim se cilave kërkesa u janë vendosur prioritetet apo cilat kërkesa ka mundësi që të realizohen më njëherë e cilat pak më vonë. Kështu ka qenë dakordimi gjatë takimit pak para vitit të ri apo në fund të vitit të kaluar. Dhe a jeni optimist se do të ketë ditë më të mira për policinë e Kosovës? Unë shpresoj se po, po më duket ka ardhë koha dhe janë pjekë të gjitha kushtet që të vlerësohet puna dhe ajo krejtë që ka policia Kosovës për bënd, që po shihet nga të gjithë, rezultate impozante, suksese, po edhe sakrificë dhe sfida. Është një institucion që vërtet meriton shumë dhe unë mendoj se tani për tani do të duhej të veprohej, mendoj që kanë ardhë kushtet, janë pjekur të gjitha kushtet dhe policia Kosovës dhe ato kërkesat që kemi për policinë e Kosovës të fillojnë të realizohen. Kërkotë të qiri, kretë në fund jemi, por ka plët deklarata se në këto ditët e parë të liberalizimit, disa kategori shoqërore në Kosovë kanë lënë, si me thënë, punë të tyre për të shkuar ose për të aprovuar fatin në vendet e perëndimit, edhe ju një deklaruar për policinë e Kosovës, cilat janë të vërteta të rrethësaj, ka një tendencë si temi të vogël, ndoshta 0.2% e policëve që të shkojnë të aprovojnë fatin jashtë, apo jo? Në realitet, sa për fillim të këti vitin, nuk e kemi një dukurit të tilë të shprehur në policinë e Kosovës, sepse nuk ka filluar ndonjë lëvizje në këtë drejtim, për kundër asaj pjesës tjetër të qytetarëve që po shihet që ka një lëvizje të dukshme drejt perëndimit, nuk për momentin do të ishte supozim, por edhe nëse supozojmë se vërtet neve edhe në vitet e kaluara kemi pas dorëheqje vullnetare nga policia e Kosovës, pikrisht shumica e këtyre dorëheqjeve kanë qenë për shkak të pakënaqësive dhe kushteve, prandaj aktualisht nuk e kemi këtë të shprehur, por nuk mund të themi se nuk mund të ndodhë nëse vërtet mbetemi në këto kushte dhe nuk realizohen edhe disa kushte apo kërkesat të nevojshme që i kemi për policinë e Kosovës. Zëqiri, ju falenderojmë shumë për këtë inkuadrim të drejtë sonë televizionin special. Faleminderit shumë për interesimin. Natën e mirë. Ndërkohë, Shkodran, do t'i kthehemi pak zhvillimeve që ka ndodhur gjatë ditës së sotme.